Deputeti i Partisë Demokratike Gazmen Bardhi ka denoncuar të gjithë aksionin e fundit të qeverisë në raport me shtesat pa leje të pallateve. Në një deklaratë për mediat, Bardhi solli në vëmendje se në 5 vitet e fundit, 3304 qytetarë janë dënuar me burg për ndërtim pa leje. Ndërkohë që për ata që ndërtojnë pallate, kjo qeveri, policia dhe prokuroria kanë ndjekur një tjetër model. Bardhi ka sjellë shembullin e pallatit të ndërtuar në rrugën e Elbasanit përballë se listë së Partisë Demokratike, i cili ka sot 5 kate pa leje. 10 ditë pasi Bashkia e Tiranës detyrohet të mos miratoj lejen e ndërtimit për shtimin e disa kateve, Edi Rama vendos qeverin në dispozicion të kompanisë ndërtuese Kastrati SHPK, duke ndryshuar pikërisht nenin 17 të vendimit Këshillit Ministrave. Ky është rasti tipik i korrupsionit, që literatura e një si kapje e shtetit. Nga ana tjetër, Bardhi ka kritikuar edhe vendimin e qeverisë të 7 shtatorit për katet pa leje të pallateve. E vërteta është që akti provon që milionerët e Edi Ramës që kanë ndërtuar kulla pa leje në mes të Tiranës janë të ndryshëm nga 3 milion shqiptarët e tjerë dhe veçanërisht janë të ndryshëm nga 3304 qytetarë që kanë shkuar në burg pse kanë rregulluar pa leje çatinë e shtëpisë tyre. Ky akt është legalizim pa ligj i ndërtimeve pa leje, është amnisti penale pa ligj, duke i përjashtuar nga dënimi me burg, është certifikim i pabarazis mes qytetarve. Në emër të deputetëve demokrat, Gazmen Bardhi ka bërë thirrje prokurorisë të zbatojë ligjin në lidhje me ndërtimet pa leje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkon urgjentisht nga Prokuria e Shtetit që të veprojë pa vonesë, të zbatojë kodin penal jo vetëm ndaj ndërtuesve të palishëm, por dhe ndaj Edi Ramës dhe çdo zyrtari tjetër që është përfshirë në praktikën e palishme për të legalizuar kullat e ndërtuara pa leje në mes të Tiranës. Gazmen Bardhi lajmëroi se së bashku me deputetët demokrat do të godasë në gjykatën kushtetuese vendimin e qeverisë për katet pa leje të pallateve.